Pas dramave të shumta, Fifi largohet nga Shqipëria për të qetësuar. Fillore të Raqi konsiderohet si njëra nga banorët më të forta që pretendon të përfituar Big Brother VIP. Artistja e njohur qëndroi brenda shtëpisë rreth 50 ditë, duke u përballur me situata të ndryshme dhe shndruar në personin më të përfolur të momentit. Fifi nuk arriti të përballonte më shumë mbylljen dhe vendosi të largohet duke hequr dorën nga çmimi i madh që do t'i takoj fituesit. Këngëtarja e njohur ndryshe nga banorët e tjerë, të larguar në spektakël 2 ditë pas daljes, nuk u paraqit në asnjë intervistë dhe dalje publike për të sqaruar situatën. Si duket, Fifi ka vendosur të qetësohet pas dramave të përjetuara dhe ditën e sotme përmes rrjeteve sociale ka zbuluar se është larguar nga Shqipëria për disa ditë pushimi.